Mirëdita të nderuar deputet, të nderuar drejtues të seancës. Pak më parë këtu mbajt një referat në lidhje me pretendimet e një grupi të deputetëve të opozitës, që më vjen mirë që vetë përfaqësuesi që ishte në këtë mikrofon tha që ja respektuar e drejta e tyre procedurale për të paraqitur me një minimum të caktuar deputetësh kërkesën për shkarkimin e kryetarit të kuvendit, dhe kjo e drejtë është respektuar bazuar në procedurë. Do të thotë që çdo e drejtë e opozitës kur do respektohet dhe kur je pjesë e procesit gjithmonë do të respektohet. Këshilli i rregullores, Këshilli i mandateve i legjislacionit e mori në shqyrtim kërkesën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. E shqyrtoi me shumë seriozitet. Madje u zhvilluan 3 seanca publike ku diskutua, u hulumtua, u paraqitën prova, u debatua nga të gjithë anëtarët e atij këshilli në lidhje me meritën substanciale, siç u tha këtu, të kërkesës së opozitës. Pretendimet qëndronin në 3 drejtime. E para njëherë, pretendimi i parë, pse u ndryshua rregulloria, pse u thrit mbledhja në afate të shkurtra dhe u ndryshua rregulloria gjithmonë për përbërjen e komisioneve parlamentare, pra formimin e komisioneve parlamentare, pa pritur afatin 7 ditor. Pretendimi i dytë është ndërprerja e seancës dhe fjalës së deputetëve të opozitës, dhe pretendimi tretë që nuk u respektua debati parlamentar përpara miratimit të programit qeverisë. Pra ky është thelbi, se e rëndësishme që ta kuptojnë njerëzit. Po marr elementin e parë. Elementi i parë është pabesia, u tha këtu, urgjenca në lidhje me ndryshimin e rregullores. Rregulloria u desh të barazojë me ligjet. Megjithse këtu në këtë sallë ky debat është bërë dhe herë të tjera. Rregulloria nuk është ligj, është shumë e rëndësishme për ne, po ne jemi kuvend sovran. Çfarë do thotë kuvend sovran? Ne bëjmë rregullat tona. Për çfarë ishte thelbi i ndryshimit? Thelbi i ndryshimit ishte do krijoheshin disa komisione të reja dhe kjo ishte deklaruar publikisht. Njoftimi ishte bërë në kohë, ishte diskutuar në konferencën e kryetarëve, të gjitha palët kishin marrë masat për rialokimin e personelit parlamentar, pra secili do zinte vendet e veta në komisione, madje disa filluan të gradoheshin me atë rast, dhe është krejt normale, nuk ka asgjë të keqe këtu. Do të thotë me vedije kishin pranuar pa bërë ndryshime të rregullores përbërjen e re të komisioneve parlamentare. Ky që thelbi. Palët e dinin, asgjë befasishme, kapeshin të 7 ditëshi. Çfarë ka thënë gjykata kushtetuese, që u përmend edhe këtu më parë? Gjykata kushtetuese thotë rregulloria e kuvendit është akt sovran i brendshëm, normativ i kuvendit dhe që e shtrin efektin vetëm brenda anëtarëve të kuvendit, jo jashtë saj salle. Nuk është ligj. Pse ligji? Se ka një arsye, duhet të hyjë në interpretimit kushtetues, interpretimit logjik, interpretimit qëllimor. Pse ligji? Po se ligji krijon pasoja për tretë të dashur qytetar që na dëgjoni. Prandaj do ligji edhe kur ka raste emergjence apo kur ligji kërkon të miratohet me një shumicë të cilësuar apo me një shpejtësi të caktuar kur e kërkojnë interesat kombëtar, krijon pasoja për të tretët. Është rregull i vendit, ligji i vendit. Do thotë që palët duhet njihen, debati parlamentar duhet jetë i gjallë, sepse palët duhet njihen dhe me pasojat e tyre. Pse jo rregulloria? Sepse rregulloria është një akt i brendshëm ku palët ishin njohur, i kishin pranuar, kishin ndarë vendet e tyre në komision, ishin përgatitur gjithë për të drejtuar komisionet përkatëse, se s'kisha asnjë surprizë. Prandaj nuk barazohet rregulloria me ligjin. Dhe këtë ka thënë dhe gjykata kushtetuese, këtë kam thënë dhe unë në këtë raport dhe u diskutua nga Këshilli i legjislacionit në mbledhjen që u zhvillua. Pra që pretendimi i parë bie dhe nuk ka asnjë vlerë. Kalojmë tek pretendimi i dytë. Pretendimi i dytë, pse kryeministri provokoi sallën dhe ndërpreu mbledhjen kur paraqiti programin qeveritar. Le të ndalemi këtu. Kushtetuta ka përcaktuar qartë çfarë ka detyrë Këshilli i Ministrave dhe kryetari i Këshillit të Ministrave kur vjen çështja tek paraqitja e programit dhe përbërjes. Çfarë ka detyrë ka? Të paraqesë programin brenda një afati të caktuar 10 ditor, përbërjen e Këshillit të Ministrave dhe kuvendi ka detyrë ta miratojë. Ky është qëllimi i kushtetutës. Në themel ajo mbledhje ka një objektiv: miratimi e programit dhe ekipit qeveritar. Sepse në fundit për çfarë është parlamenti?
Parlamenti është baza që i krijon mundësitë që vendi të qeveriset. Pa qeveri nuk ka qeverisje. Pse ka afate? Ka afate sepse vendi nuk mund të lihet në vakum qeveritar. U provokua se kryeministri foli nëpërmjet ministres Diella. Le ta analizojmë shkurt këtu. Kryeministri përdori fjalën e tij, në fjalën e tij përdori edhe mjete ndihmëse teknologjike. Dikush do të thotë një avatar, i cili nuk është ministër. Pse s'është ministër? Kryeministri në dekretin e presidentit, ta sqaroj këtë. Kryeministri në dekretin e presidentit. Ju lutem koleg pak qetësi nga salla, ju lutem. Se keni kap të këtë vështrim. Se unë gjithmonë them në gjë interesante, dëgjoni. Kryeministri ka thënë jam përgjegjës për ngritjen e ministrisë të programit që këtë rast të quaj Diella, mund të quaj Manhattan Project. Pra, kryeministri merr përgjegjësinë e një sektori qeveritar, inteligjenca artificiale dhe dekreti presidentit që thot, kryeministri është përgjegjës për ngritjen e Ministrisë së Inteligjencës Artificiale. Mund të thoshe Ministria për hapësirën ajrore, dikur ka pasur kryeministri 2007 në Shqipëria fuqi bërthamore, ngriti një grup pune e drejtonte vetë, nuk ka asgjë të keqe. Do të thotë gjë që kryeministri po paraqiste një element të ri në qeverisjen e vendit, teknologjinë. E bëj nëpërmjet një projektimi që PowerPoint, pra nëpërmjet mjeteve elektronike, formë moderne e komunikimit, kush do të dëgjoj. Çfarë kishte të keq? Çfarë të keqe ka këtu? Pse më unë kam thënë, pse si ka mundësi ka ta ndiset forca më e madhe opozitë? Duhet vija keqse, vuajmë dhe ne nga kjo. Ka ta ndiset luftë ndaj inteligjencës artificiale, ludizmi moderne kam quajtur. Pengohet zhvillimi teknologjisë, kundërshtohet me çdo formë. Dikur si ato debatet mes dragomanëve dhe në punësit në portën e lartë, a duhet na hyj shtypshkronja apo jo? Se shtypshkronja do na korrodoj civilizimin e asaj kohe, civilizimin islam. Me gjithë respektin që kam, po flas islami politik të asaj kohe. Do thotë që këto janë metoda primitive. A keni mundësi ju si opozitë, keni shumë mundësi. Edhe unë mund të kem shqetësime nga përdorimi i inteligjencës. Po me drejt mund të kërkoni, zoti kryeministër mund të bëhet pyetje. Kush është përgjegjës për këtë? Kush është ekipi? Çfarë algoritme do përdorni? Kush do të jetë ekipi? Si do jetë përgjegjësia? Çfarë accountability do të ketë? Sa do të jetë buxheti, kosto të tjera si këto? Këto janë pyetjet e natyrshme që duhet ngrej çdo qytetar dhe çdo opozitar që kërkon llogari mbi programin qeveritar. Nuk e bët këtë. Por kaluat në prishjen e rendit në sallë. Prandaj duhet kaloj te tema tjetër që ngrini pretendimin. Unë ndërprer seanca. Ja thash dhe në këshill, se do mërziten sa do të dëgjojmë përsëri. Po që në themelet e shoqërisë moderne ka pasur një konkurim koncepti. Liria, rendi, liria. Çfarë do të thotë? Rregulli, kaosi. Që në kohën e Thomas Hobbesit, Leviathan, kaosi, liria. Apo qoftë dhe Lokut, apo qoftë edhe Rusojt, kontrata sociale thoshte garantimi i drejtave, po garantimi edhe i marrëdhënies juridike që përfaqëson rendin. Po këtu është thelbi. Nuk mund të shtrosh liri në kaos. Ju doni që me zhurmë të kundërshtoni një gjë që e keni drejt ta kundërshtoni me fjalë. Madje këtu një deputet i Partisë Demokratike, nuk dua t'ja përmend emrin, tha me drejt, por këtu na u pangua fjala, kishte nga ne që nuk doni të binin tavolinës, po donin bënin debat parlamentar. Pra u cënua një pakicë. Dhe ky është garantimi i lirisë, se qëllimi i kuvendit është debati parlamentar, të përçoheni det. Dhe ju për shkak të zhurmës së ngritur e bët të pamundur vazhdimin e seancës. Duke bërë të pamundur vazhdimin e seancës, çfarë ngeli kryetarit kuvendit? Të vinte rregull, bëri thirrje, ndërpreu, negocioi me ju, kërkoi që të shtyhet mbledhja, të rihapet prapë. Përsëri u vazhdua me akte të jo normale të zhvillimit të mbledhjeve. Atëherë, në këtë rast prevalon detyrimi që ka kuvendi të votojë qeverinë, se thash synimi kryesor kush ishte aty? Votimi i qeverisë. Qeveria nuk mund të rrinte pa votuar. Dhe më bëjë të kujtoj se ka dhe histori parlamentare. Qa ka histori parlamentare? Dikur në 2006, unë s'kam qenë deputet në atë kohë, po i kam ndjerë se me që merresha me zgjedhjet, kjo sallë u përfshi nga akte dhune. Dhe parlamenti, megjithse selia sipas ligjit dhe salla dhe mbledhjet e këtij parlamenti dhe ligjet duhet miratohen këtu, u zhvendos. Sigurisht e gjendje lufte, u zhvendos në kryesinë e kuvendit. Dhe aty miratoi një vendim. Dhe u përdor argumenti, megjithse u kundërshtua ai vendim, u përdor argumenti qëllimi i kuvendit në vetvete është të miratoj ligje dhe rregulla dhe kur pamundsohet rendi normal publik rregulli në këtë sallë, natyrshëm parlamenti si trup, se trupa nuk e bën sallën.
Salla është një vend ku njerëzit zhvillojnë mbledhje. Ne atributi jonë qëndron nga mandati që kemi dhe nga aftësia që kemi për të marrë vendime. Dhe u zhvendos kryesinë e kuvendit, mor një vendim, mjaftuan sa antarë atëherë. E kujtoni besoj në 2006. Do të thotë që prapë prevalon e drejta për të votuar dhe për të miratuar në këtë rast programin e qeverisë dhe përbërjet e qeverisë. Prandaj dhe shkelja nuk ekziston, nuk ka shkelje materiale, nuk ka shkelje kushtetuese, nuk mundet kryetari i kuvendit sa herë kemi ne pretendime për rregulloren, ti thuhet ikti tashisës po e drejton mirë mbledhjen. Kjo është recetë për kaos të nderuar. Prandaj edhe vendimet e gjykatës europiane të përmendura në atë raport, se unë nuk dua t'i kthehem tash tas gjas, e bëjnë qartë që ka një balancë mes fjalës lirë dhe rregullit. Dhe në fund prevalon rregulli, sepse rregulli mundson përqimin e ideve. Qofse ne nuk dëgjojmë njëri tjetrin, atëherë ne nuk jemi politik. Ç'është politika? Politika është arti i komunikimit, arti i folurit. Leadership është komunikim, kohët moderne. Po s'patëm komunikim, si do kemi leadership? Dhe si do na shohin ne qytetarët kur sulmojmë njëri tjetrin? Ore, po s'patëm respekt për këtë shtëpinë tonë, i nxjerrim syt, përmbysim tavolinat, po pse më do ketë respekt qytetari për kuvendin e Shqipërisë, për ne si politikan? Prapa këtu fillon, respekti fillon që nga respekti i kësaj shtëpie dhe normave të rregullit. Më vjen mirë që ka filluar të kthehet kjo normalitet. Le të shërbejë ky votim kundër shkarkimit kryetarit si një mësim i mirë që ne nuk nxjerrim gjë nga debatet e kota me metoda jo demokratike, me sharje me njëri tjetrin. Këtu unë jam dakord, unë e them, e kam thënë dhe atje. Këtu le të flitet për çfarë duhet, s'kam problemon me atë. Jo, rendi, jo, s'ka gjë, të flitet çfarë, por të mos ofendohet tjetri, të rrihet brenda një vokabulari normal politik që respektojmë njëri tjetrin. Prandaj them që Niko Peleshi, kryetari i kuvendit, ka bërë maksimumin e tij dhe me natyrën e tij. Unë dua t'i them, unë e njoh Nikon për shumë vite. Ka marrëdhënie normale me të, nuk hyn te miqtë e mi të ngushtë, as te kundërshtarët e mi, por Niko ka një cilësi. Është natyrë e qetë, është natyrë që do të përfshijë sa më shumë njerëz në debat dhe mendoj që personaliteti i tij, unë i them nga njerë me humor, si ajo filozofia taoiste e vjetër, përfaqëson qetësinë, lënien e gjërave në mënyrë natyrale dhe është njeriu që di ta përfshijë mirë të gjitha debatet, kundërshtit apo vlerat e çdo lloj seksioni politik në këtë sallë. Prandaj them që mendoj që pozicioni i tij i vështirë kur kaosi mbizotron mbi rendin ka bërë të mundur që ai i detyruar për qëllimin e lartë që kishte kuvendi për miratimin e programit të qeverisë të ndërpres seancën, por nuk dikton dhe nuk mëshiron apo nuk i atribuohet asnjë shkelje e karakterit kushtetues, por ka mbrojtur rendin kushtetues, qëllimin e këtij parlamenti, miratimin e ligjeve dhe zbatimin e rregullit në këtë sallë. Prandaj, të nderuar deputet, ju bëj thirrje ta mbështesim kryetarin ton me votë për punën që ai ka bërë, për respektimin e rregullores dhe le të shërbejë kjo dhe njerëz si mësim i mirë, të respektojmë shtëpinë tonë, të respektojmë njëri tjetrin. E kanë thirrje shumë njerëzore këtë. Qytetarët do ta humbin akoma më shumë besimin tek ne, teksa na shohin ne që kacafytemi me njëri tjetrin. Me mos kujton se jep të drejtat i vërtet më shumë. Ka studime psikologjike për këtë punë. Kur njeriu nuk nuk dëgjohet dot, ka një arsye pse s'dëgjohet dot. Ose ti s'ke argumentat e nevojshme, ose ty s'lën të flasësh. Për të lënë të flasësh. Kur të dëgjojnë, pastaj ti fillon vërtet se kalon në ekstrem. Unë nuk besoj se ju s'keni argumenta po të doni të flisni, po ju vetë nuk doni të flisni dhe shembulli që përmendëm më parë, që një nga ato shembuj që duhet na bëjë të reflektojmë. Faleminderit shumë, suksese Niko Peleshi.